Ja, ku jemi pas publicitetit në këtë pjesë të dytë, unë kam knajsi, jam me doktoresh Ermira Dervishi, mirë se erdhe në studio, Mirëse u mjekë, gjeta. pediatre, gastroepatologe. Është një specialitet i veçantë dhe në fakt ju mbuloni një gamë të gjërë së mundesh që për fatë keqë prekin moshat pediatrike. Është e vërtet, ju falenderoj për ftesën, më vjen mirë që interesoheni edhe për problemet gastrohepatologjike ose enterologjike tek fëmijët. A mund t'i përmendim si së mundi që t'i lëmë pastaj pjesë një ftese në një moment të dytë? Tani, tubi tretës është tubi, po themi që e ka një zanafilën, e merë fillesën e vetë nga goja, faringu, ezofagu, është tubi që lidh gojën me stomakun, stomaku, zorët dhe pjesa dalse anuse. Përveç këti, përveç kësaj larmije, ka dhe disa organet të tjera që e ndihmojnë në punën e ti, në procesin e marjes e ushqimit, të tretës ushqimit, në përbërësit e ti, në nutrientët e nevojshëm, që janë gjëndrat e përshtymës që janë të vendosura në gojë, është pankreasi, është mëlçia, është gjëndra e tëmthit, të gjitha këto janë organe që për një arsye ose një tjetër, ndihmojnë në procesin e traktit gastrointestinal. Një sistem funksionon si i tërë, nuk funksionon më vete kjo, më vete ajo. E para. E dyta, në qofse në një nga këto organe që unë përmenda, ka një proces ose nuk funksionon si duhet, Ka diçka që nuk shkon? atëherë edhe sëmundjet që ato përfaqësojnë janë të shumta dhe ne nuk kemi kohë të përmendim të gjitha në emision, por ama mund të themi shenjat dhe simptomat të cilat ato prezantohen. Për shembull, sëmundjet e traktit tretës do të prezantohen me nauze, prezantohen me të vjella, prezantohen me dhimbje barku, prezantohen me vështirësi në defekim, janë simptoma apo shenja të cilët gjithkush nga ne ka përjetuar një herë në Në jetën jetë. e vet. Megjithatë, kanë si një veçanti sëmundjet e fëmijëve, doktoresha, apo jo? Natyrisht që Sepse dhe organizmi nuk është formuar. simptomatologjia e sëmundjeve tek fëmijët ndryshon nga të rriturit, do me thënë nuk mund t'i barazojmë të dyja. Natyrisht, moshat e fëmijët ndajnë si pas grup moshave, 0-5, 5-10, 10 e më lartë, por në këtë rast do të flasim ose varet nga patologjia për juve jenë, Ku qëfar jeni jemi të të interesuar. interesuar dhe unë do mundohem të ju përgjigjem pyetjeve. Ne, në fakt, të ndoje të pyesja për parazitët dhe mjeku në zonë, base është një tematik që përfshin edhe mjekun infekcionist, po ju pediatër jeni të gjithë, dhe është një patologji që vihet re shpesh tek fëmijët, sepse ata jetojnë dhe në kolektivë, dhe duke qënë se janë në kopsht, e në qerdë, apo në shkolla, base prindrit e ndjenë shqetësim më shumë këtë pjesën e parazitëve. Tashti, për parazitoza, çfarë do t'ju thoshe unë? Nga ana epidemiologjike janë shumë faktorë që ndikojnë. E para fare është statusi socioekonomik, jo vetëm që nuk kupton, jo vetëm sasinë e të ardhurave që ka një familje, por edhe sa pjesëtar jetojnë atë familje, kushtet higjienosanitare, nëse ndonjë person është infestuar me ndonjë gjë, natyrisht kjo rrit prevalencën e sëmundjes. Tjetra është udhëtimet, kur ti udhëton bashkë me fëmijët në një vend tjetër, natyrisht që ti do jesh në kontakt me parazit ose me patogjen të tjerë. Emigrantët që vinë në vendin tënd sjellin patogjenët me vete, të cilët mund të mos jenë familjar fare për mjekun që banon këtu, për mjekun që punon këtu. Natyrisht juve thatë vetë që ka disa situata, për shembull kopshet, shkollat ose si quhen institucionet e kujdesit ditor, të tilla të cilat natyrisht që shërben, po themi, jo rezervuar, po janë ato kryesore në të cilat e gjejmë me nivel më të lartë parazitozat. Ose për shembull kafshët e shtëpisë. Edhe ato mund të shërbejnë si transmetues i giardias ose i kryptosporidium që janë disa parazit ose disa zakone dietetike për shembull. Në rastet kur mishi i derit nuk gatuhet në mënyrë të Si që duhet. përshtatshme dhe ai mund të funksionojë si i tillë. Tani, për parazitoza do themi që transmetimi kryesisht, ato që vjen re më shumë ose që na vijnë neve në përkonsulta, është giardia lambia ose enterobius, këto janë ato më të Lambja shpeshtat. njihet më shumë, ha? Me thënë të drejtën. Lambia futet në grupin e protozoarve, natyrisht që transmetimin e ka fekal-oral, haset më shpesh në këto qendrat e kujdesit ditor që janë kopshet, që
që janë shkollat, transmetohet në mënyrë fekale orale dhe naturisht mjekohet. Nuk është e pamjekueshme, sipas protokollit mjekohen 2 cikle, por ajo që doja të thosha është që zakonisht i gjejmë tek fëmijët e vegjël, përqindjen më të lartë. 2-5% të popullatës ha se gjardja në vendet e industrializuara dhe 30% në vendet në zhvillim. Tek fëmijët e vegjël haset më shpesh, është një shifrat vin duke u rralluar me rritjen e fëmijës. Tek fëmijët e vegjël për arsye sepse ato fëmijë kanë tendencë që të marrin gjëra të fusin në gojë dhe imunitetin e tyre e kanë akoma naiv, po themi dhe të pa mbushur ose të pa mësuar me patogjenët e ndryshëm. Por që nuk paraqet asnjë lloj rreziku se është bërë gjardja sikur mjekohet, mjekimin e ka të përcaktuar me metronidazol, me 2 cikle, 5 ditore i fillimit, pushim 2 javë dhe pastaj edhe një cikël tjetër. Po çka ka që është krijuar si ky mit i lambjas, nuk bëhet mjekimi deri në fund apo si? Po nuk ka pse të jetë mit, është një protozoar i cili jeton në ujë, ka dy forma cistike dhe trofozoidi, mënyra e marrjes së mostrës, ati që e shikon mostrën, varet se si merret. Idealja do ishte të merret mostra dhe të shohet direkt në laborator, gjë që praktikisht është e pamundur. Mund të merret 3 ditë rresht, mund të ruhet në solucione të veçanta, siç është formalina për shembull, dhe të shifet. Por mjekohet kollaj fare në momente që edhe pas ciklit të dytë të mjekimit. Fëmia vazhdon akoma me dhimbje barku sepse lambja vendoset, gjardja vendoset ose ka dëshirë të ri në zorët e holla, kryesisht në duoden që është pjesa e parë e zorëve të holla dhe jep dhimbje barku, atëherë do ta drejtosh te gastroenterologu të shikosh dhe një çik më përtej se sa parazitoza. Po myku? Myku në zor? Myku në zor. Myqet janë grupet e familjes ato që quhen në gjuhën shkencore candida dhe ne ajo që është më shpesht ose është Candida albicans, i cili është një banor normal i lëkurës, është banor normal i tubit tretës, është banor normal i pjesës së zonës gjenitale. Në momentet ka disa situata të caktuara tek të cilat ajo kapet dhe këto situata janë të lidhura qoftë me prishjen e barierës të lëkurës për shembull, qoftë me marrjen e antibiotikëve për një periudhë kohore dhe e treta është e lidhur me imunitetin. Tek fëmijët ajo që haset më shumë është dajperash ose dermatiti nga pampersi, për shkak të prishet bariera mbrojtëse e lëkurës dhe ka më shumë lagështirë, ka më shumë ngrohtësi, gjë që e favorizon rritjen e kandidas në aty. Përsa i përket traktit tretës, ajo që do të thosha unë që gjithmonë e lidhin në pasjen e kanë, a ish banor normali tubit tretës, që do të thotë, në qofë se zora, kolonizon mbi zora e trash, kolonizohet mbi 70% me baktere. Në këto bakteri janë ato bakteri që quen bakterit e mira dhe bakterit të tjera, të cilat ndërmjet bakterive të mira të familjes laktobacileve dhe bakterive, po themi të këqija në thonjza, duhet këtë gjithmonë një ekuilibër. I jepet shumë rëndësi sot mikrobiotës së zorës. Një probiotikve. Dhe probiotikve, prebiotikve. Po, po them mikrobiotës së zorës. Kjo sepse, kjo familje laktobacileve, prodhon të një lëndë të quajtur acid laktik, i cili imbante, po themi, nën kontrol këtë kandidan që vendoset zakonisht, që vendoset që habiton në tubin tretës. Dhe direktush normale. Në momentin që ti përdor antibiotik, sepse duhet i përdorësh antibiotikut, atëherë kur duhet në dozën e duhur, atëherë, kjo është një faktor i cili ndikon të prishja e kësaj balancës, ndërmjet laktobacileve ose bakterive të mira dhe atyre të këqijave, duke i dhe në rrug të kolonizojmë pak më shumë patogjen të tjerë si që është kandida. Por gjithmonë këtë e them me rezerva, sepse për shumë pas gjithë të fëmije me një diare që është mjekuar me antibiotik, na vinë dhe na sjellin një analizë feqe pozitiv për kandida. Nuk është patogjen, bëhet patogjen atëherë kur ka disa situata të veçanta të lidhura me imunitetin. Duke qenë që shumica e fëmijëve janë me imunitet normal, janë me imunitet të ruajtur, atëherë të rinë të qetë. Edhe mbas antibiotikëve, ju çfarë sugjeroni për të rregulluar? Përdorimi i antibiotikëve kërkon, përdorimi i antibiotikëve kërkon marrjen e këtyre probiotikëve. Marrja e probiotikëve ndihmon. I jep një natyrisht në dozën e duhur dhe në kolonitë e duhura.
shoqërimi gjatë përdorimit të antibiotikëve, shoqërimi me probiotik, ndoshta edhe disa ditë pasi mbaron antibiotiku. Do kthehet përsëri në gjendjen e fillimit. Duke qenë se janë dhe fëmijë, po dhe fëmijë dhe mund të rregullohen edhe më shpejt. Jo, ajo që dua të them, prindrit janë të paduruar, por duhet t'i japin kohë edhe organizmit që të rikuperoj. Tani do doja të ndalesha se të thuash tek tema e madhe. Kto i përmenda që ti njohin edhe prindrit edhe duke qenë se ata përballen me to, mbase nuk i din këto detajet që ju sa po shpjegua. Ndërkohë, pse disa fëmijë, doktoresha, preken apo vuajnë nga konstipacioni më shumë se disa fëmijë të tjerë? Atëherë, do më lejo që unë ta nis me një dy fakte për konstipacionin, sepse dua t'i them këto gjëra. Konstipacioni dhe problemet e lidhura me konstipacionin janë probleme që hasen shpesh gjatë fëmijërisë. Prevalenca e konstipacionit funksional llogaritet 3% në mbar botën. 17 deri në 40% e fëmijëve shfaqin probleme të konstipacionit gjatë vitit të parë të jetës. 25% e konsultave që bën gastroenterologu janë për konstipacionin ose për problemet e lidhura me të. Në qoftë se kanë llogaritur sa është kosto vjetore e një fëmije me probleme konstipacioni dhe u pa që një fëmijë me këto probleme kishte një kosto vjetore 3 herë më të lartë se sa një fëmijë normal. Natyrisht, kur them konstipacion funksional, po flas për konstipacionin në të cilin neve i kemi përjashtuar shkaqet e tjera organike, që do të thotë 95% e rasteve paraqesin konstipacion të tipit funksional, dhe vetëm 5% të rasteve konstipacioni është organik. Organik dhe pasatit shihet një shkak më madhor. Një shkak madhor. Zakonisht, problemet madhore janë ato neuromuskulare, janë lezionet anatomike, janë disa sëmundje sistemike që mund të shprehen, se ka shumë sëmundje që shprehen me konstipacion, nuk është vetëm konstipacioni si nozologi. Gjithsesi, duke qenë se mbulon 95% rasteve, është mirë të ndalemi dhe ne marrim shkak edhe nga disa pyetje të një prindi. E kuptoj. Nëpërmjet pyetjeve të këtij prindri, ne do t'i japim përgjigje me dojon shumë prindërve që vuajnë gjithë familja ndërkohë mbas këtij problemi në dukje banale. A ka një frut ose diçka tjetër që ndihmon fëmijën të dalë jashtë më njëherë? Unë do t'i lexoj të gjitha dhe ne do t'ju përgjigjemi bashkë. Nëse fëmija del jashtë gati një herë në javë ose një herë në 8 ditë, a është shumë problem një rast i tillë apo a fshihet një sëmundje tjetër pas kësaj? Ku rregullohet kjo gjendje? Mbas çfarë moshe? A ka një moshë ku fëmija nuk do vuajë më nga ky problem dhe a duhet të përdoret klizma për fëmijët 2 vjeç e sipër? Fëmijët me probleme të tilla, a janë në përgjithësi me fytyrë të zbet, a shprehin diçka në fytyrë? Atëherë. Në rastin thash, në rastin e konstipacionit funksional 95% do ndalemi te kjo pjesë. Supozoj që kemi përjashtuar gjithë shkaqet e tjera. Natyrisht konstipacioni funksional, çfarë do të them, si ta përkufizojmë? Do ta përkufizojmë si një defekim të vështirë që ndodh më shumë që zgjat më shumë se sa 2 javë, me feqe të forta, me evakuime, me ndjenjën e evakuimit e zbrazjes jo të plot të zorës, është një defekim i dhimbshëm, i cili mund të shoqërohet me dhimbje barku, ose mund të shoqërohet me inkontinencë fekale, ose e thënë ndryshe ndotje të mbathurave. Tani, shoqatat ndërkombëtare gastroenterologjike e Sfagani, të pediatrike flas gjithmonë, kanë vendosur kritere për konstipacionin funksional, për moshat 9-4 vjeç dhe mbi 4 vjeç, që do të thotë që fëmija duhet të ketë arritur të gjitha funksionet për të shkuar në tualet, ta ketë arritur këtë lloj aftësie. Dhe në bazë të këtyre kritereve, në qoftë se këto ndodhin për moshat më pak se ka deri në 4 vjeç ose më të vegjël se 4 vjeç, një herë në muaj defekim i dhimbshëm, inkontinencë fekale, feqe të mëdha të cilat e bllokojnë zonën e tualetit, atëherë këtë do ta klasifikojmë si konstipacion funksional. Për moshat 4 vjeç, mbi 4 vjeç janë po të njëjtat kriteret, por duhet të zgjasin në kohë më shumë se sa 2 muaj. Do me thënë, janë disa kritere strikte dhe jo të gjithë fëmijët natyrisht neve do t'i klasifikojmë si pas këtyre kritereve. Në regull, me gjitha të thash, duhet parë tabloja e gjithë bashkë. Sepse dhe çdo individi ka dhe karakteristikat e veçanta. A mundemi të përgjigjemi edhe për
Të themi për a ka të E bëjë para fare ushqyerja? Zotria nuk ka përshkruar moshën e fëmijës. Ja thot këtu, mbi 2 vjeç e sipër. Klizma për fëmijët 2 vjeç e sipër. Okej. Mosha 2 vjeçare. 2 vjeç e gjys, 2 vjeç. Në moshën 2 vjeçare fëmia duhet të ushqehet njësoj si i rituri ose të paktën me produktet që ka shtëpia. Natyrisht, një herë në tet, nëse del një herë në javë, po themi mund të jetë varet defekimi vështirë. Në qoftë se feqet rinë shumë gjatë në zorë, ato denatyrohen, sepse thithet uj dhe marri një ngjyrë tjetër, marri një lojnë ngjyre gri, dhe në qoftë se rinë shumë dit, aty fëmija e ka shumë të vështirë që t'i nxjerë, sepse palpohet zakonisht një masë rektale, një masë fekale, një masë e fort në pjesën fundore të zorës, dhe nuk e nxjerë dot kollaj, nuk mundet. Në rregull, zakonisht ndihmohen me bërjen e mikroklizmave, në varësi të moshës që ka. Nuk arrin dot, do me thënë, në qofë se kjo gjë ka zgjatur më shumë se sa 2 javë, po afron muaj dhe zotria prap vazhdon me këtë punën e klizmave dhe ndërko e shikon që është i zbet atëherë, neve nuk e përcaktojmë dot nëse fëmija ka ndonjë problem, vetëm duke thënë që është i zbet, apo normalisht do të bëjë një analizë gjaku. Po për ushqyerjen? Jam më falë. Do të bëjmë një analizë gjaku që të mund ta shikojmë nëse kemi praninë e ndonjë ulje të hemoglobinës, ndonjë anemie, do një feritim të shikojmë për ndonjë gjë tjetër për punën e zbejes. Ndërkohë që mikroklizma do ta ndihmonin shumë fëmijën, nëse ri 4-5 ditë pa dalë jashtë, është shumë e vështirë që ta dësh fëmijë i vogël. Rregull dhe duke bërë një mikroklizëm të thjeshtë, janë mikroklizma vajore, të cilat nuk kanë çati shkaktojnë fëmijës, e ndihmojmë ato duke e nxjerr masën dhe duke u kthyer pak në normalitet. Fëmia do qetësohet, nuk do grindet, se fillojnë ata grinden. Po gjithë familja vuan faktikisht. Nuk fillojnë të qajnë, nuk e preferojnë ushqimin. Po ndërkohë duhet parë nëse ulet në uturak, nëse shkon në tualet, duhen parë edhe këto habitate, këto zakone që mund të ketë fëmia. Që ne do flasim pak. Ndërkohë që e para që të shkon në vëmendje është dieta. Do me thënë që si ta ndihmoj në një lloj tjetër mënyre fëmijën pa i dhënë ilaçe, se ndonjëherë prindrit janë refraktar dhe nuk pranojnë që të marrin edhe laksativ, se ato janë ilaçet më të shpeshta. Por, ndërkohë që në vend të klizmës mund të përdori dhe diçka nga goja, për shembull tip laksativi osmotik që quhet, për ta nxjerrë jashtë fëmijën, për të dalë jashtë sa më kollaj. Përveç klizmës, mund të përdoren edhe medikamente nga ana nga goja për këtë proces, për këtë punë. Nga ana tjetër, një gjë tjetër është edhe dieta. Duhen hequr ca gjëra, duhen shtuar ca gjëra. Cilat janë ato që për shembull, nëse fëmia konsumon shumë banane, nëse ushqen shumë me oriz, me brumra, por kryesisht me oriz, kanë konstipant të fuqishëm. Ndërkohë që mund të shtoj, mund të nuk po them që të heqim fare nga dieta këto, por do t'i reduktojmë në maksimum dhe ndërkohë do shtojmë disa gjëra të tjera, të cilat e ndihmojnë zorën të ose kryejnë një proces laksativ, po themi siç janë frutat. Lëngjet e frutave të shtrydhura në kushte shtëpie, të kuptojmë jo të blera në... Jo nga në, të gatshme. Jo, të shtrydhura në kushte shtëpie. Po edhe kiwi, edhe të themi se kiwi njihet për vetit e ti, ti ke mund të përdorin të fëmire? Naturisht, po varet se sa e toleron se kiwi është e thartë, për shumë. Po mund të përdori lëngun e portokallës, që shumë e mirë. Mund të përdoren kumblat të shafë ose kumblat e gjalla. Mund të përdori çdo reçelërat që kanë fara brenda dhe në këtë rast reçeli fikut për shembull është shumë i mirë. Lule shtrydhet që kanë fara, edhe kivi ka fara, po varet sa i toleron. Pjesa e situata tash për shembull vjeshta ka shumë fruta, edhe pjeshka, edhe rushi, të gjitha këto kanë efekt osmotik në zorë. Frutat kanë efekt osmotik për shkak të sheqerit që ato përmbajnë. E tërheqin ujin në zorë duke e bërë feqen më të butë dhe duke e nxjerr jashtë. Domethënë, duke rritur sasinë e frutave, duke futur ca gjëra të tjera për shumë përqindja e fibrave. Natyrisht nuk mund të thuash një fëmijë 2 vjeç se nuk i ha spinaq, lakër, presh, po do manovrosh me këto që konsumon. Në qoftë se konsumon, mund t'ia hedhësh atë, në qoftë se konsumon më shumë po themi makarona, atëherë do t'ia hedhësh aty brenda, do t'ia përzi, do gjesh një mënyrë se si t'ia ofrosh fëmijës edhe këtë gjë. Po finoku dhe finoku mbahet si një nga perimet, se nuk është frut që këto janë të gjitha të grupet jeshile, të gjitha do ta ndihmonin fëmijën. Natyrisht nuk bën mrekullira. Literatura jone përmend dietën, domethënë testet tona shkollore përmendin dietën, shtimin e ujit, shtimin e lëngjeve të frutave, shtimin e fibrave. Në rregull, për shembull prebiotikët që kanë filluar t'i përdorin, pavarësisht se rekomandimet nuk e gjejmë në rekomandimet që ka Esfagani, sepse nuk mendojnë që ka atë, ruan rolin e fibrave. Vetë prebiotikët, jo probiotikët, prebiotikët janë oligosaharide.
fruktoligosaride dhe galaktoligosaride, të cilat duke u marrë në sasin e duhur, çfarë bëjnë? Kur shkojnë në zorë, ato shërbejnë si substrat për këto laktobacilet ose për bakteret e mira që rriten në zorë, duke ndihmuar kështu në barierën mukozale, në barierën mbrojtëse të zorës. Duke ndihmuar, nuk tretin ato, janë pjesëza, falta mbaroj mjenjë, janë pjesëza të patretshme, dhe duke qënë të patretshme, ato shkojnë në zorë në ato lojë mënyre, e tërheqin ujë në zorë, pra luaj në rolin e fibrave, po themi, naturale që nuk marrë. Pa dashur të ndërpres, doktorisha, me të shkuptovan, vetëm në një drejtim, nuk funksionon, ka qënë kanë disa drejtime. Po natyrisht, sepse ti që të marrë është një feedback, nuk mund të presë është vetëm një klizëm. Nëse një klizëm, ose vetëm një ushqyërje, do bëjtë pun. Doktora së bashku, do ndihmoj njëra tjetërën. Dhe trajtimi konstipacionit të ndonjë herë është sa i thjesht, aq dhe i vështirë. Pse? Sepse kjo fëmija që ndelë një herë në 8 ditë, varet i ka arritur të i krye nevojat e veta në uturak apo në tualet, duhet dhe këtu do doja të ndaleshim dhe të trajnimi i fëmijës. Dhe nëse ka pampers akoma apo jo, kjo duhet parë. Po ndërko, në qofë se i ka arritur këton funksionet dhe arrin të shkojnë në tualet, duke i vajtur ajo masa fekale atje poshtë, i dhëmba jo, dhe në vënd që të shkojnë në tualet, për shumë të bënë sjelljen e kundër, dhe fillon të mbaj në mënyrë të vullnetshme, pavarësisht se mosha është pak e vogël. Dhe ajo pastaj e vështirëson pak më i rritur, e vështirëson situatën, ajo refuzimi pastaj duhet të jetë më shumë. Kemi disa rregulla të caktuara për të themi që dhe fëmia të mësohet me rutinën e tualetit që nga të themi uturaku edhe tani. Në qoftë se po flisnim për konstipacionin funksional, përveç dietës që prindi duhet të rregulloj diçka duke hequr dhe duke shtuar diçka, tjetra është edhe në qofë se i ka fituar aftësit për tualetin. Sepse, zakonisht aftësia për të, do me thënë, trajnimi për tualetin, unë do të apërktheja mësimi i fëmijës që fëmija të kuptoj se kur i ka sinjalet në trup për të urinuar dhe për të defekuar. Dhe, natyrisht nuk kemi një moshë eksakte ne për këtë gjë, por ama, në në moshën 12 muaj fëmija nuk i kontrolon doktë, qoftë vezikën urinare i qoftë në vizjet e zorëve. Nga mosha 12-18 fiton pak, por deri nga mosha 24-30 muajsh është mosh më e përshtatshme, po themi dhe këto pareqisë një mosh dikute 27 muajsh, që është pak më shumë se sa 2 vjeç, si një mosh e përshtatshme për fillimin e mësimit e trajnimit të tualetit. Natyrisht, sepse duhet që fëmija të ketë arritur dhe disa aftësi në zhvillimin global që a i ka. Do me thona i ka filluar të ecë, do të thot që a i ka filluar një loj pavarësie, zakonisht e ndjek nënën ose këka aty për në tualet, ndo njëre bezdis pampersi do të heqi, do të angrej, do të ule. Të gjitha këto janë shenja që flasin që ti mund të fillosh trajnimin e tualetit. Përveç të gjithë, asaj që kuptova, përveç se ndikojnë një sër faktorësh në regullimin e situatës, kuptova nga biseda juaj dhe që prindrit duhet të tregojnë të duruar. Tashi kjo është një gjë tani përveç këti fakti në fund fare të kësaj, e kemë, supozojmë, është dhe motivimi që merë fëmija. Do me thëmë, për çdo proces që shkonë mirë, duhet ta shpërblesh, ta motivosh, ta inkurajosh, nuk ka nevoj që ta përgëzosh, që u krye me sukses, sepse është një proces i cili nuk kryet nga darka në mëngjes, për kërkon ditë, javë, mund të kërkoj dhe muaj, pak më shumë për urinimin dhe pak më shumë për defekimin dhe pak më pak për urinimin. Kështu që në këtë proces, prindi duhet të inkurajohet, nuk ka pse të rriten presionet në familje, sepse ndikoj negativisht, jo vetëm tek familjarët, por dhe e të fëmija, i cili në qofë se do të ullet në tualet, tani nuk ullet më, ose e më njanon shkuarin, ose nuk ullet fare në uturak, duke e rënduar situatën. Natyrisht një nga to që neve kemi është demistifikimi i këti procesi, demistifikimi i konstipacionit, shpjegimi i patogenit, i asaj se si funksionon kjo gjë me familjarët, mundësit tona në drejtim për ta bërë më të mirë situatën, për ta përmirësuar, për ta lehtësuar atë. Dhe natyrisht, pastaj vjen në qovë se fëmija ka 8 ditë pa dalë jashtë, atëherë ne duhet bëjmë një lloj dizinfekti, e quajmë ne, ose pastrimin e zorës. Gjë që e bëjmë ose me klizma nga poshtë, ose me diçka nga goja, pa që na është traumatike sa klizma.
Dhe pas kësaj mund të tentojmë për një terapi mbajtëse në qoftë se kushtet ose në qoftë se kriteret na e lejojnë. Kjo ishte në total. Ajo që ne ndihmojmë primi ishte terapia jo farmakologjike dhe terapia jo farmakologjike është e lidhur me dietën. Është e lidhur me sasinë e ujit që përdor, me sasinë e lëngjeve që fut në organizëm, është me të gjithë fibrat që duhet të marri, frutat që duhet të marri, të gjithë gjërat që ndihmojnë në shëndetin e zorrës. Falenderoj doktoresha, mbetet ftesa e hapur, do të flasim për glutenin në rast tjetër. me shumë dëshirë. Faleminderit që ishe këtu. Falenderoj edhe unë. Kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë të shtunë, së bashku shihemi javës tjetër.